Ku jeni shok, mirë se erdhët në Kosova Gaming TV. Unë jam Gafi, ky është Jusufi. Sot kena me vazhdu misionin e GTA 4-shit. E vëzuti i pasën dhe misionin e 25... O, policia! Shka lypi mërë kjo këtu? Që e tona i bullet. Tona i bullet, ej. Polici tona i bullet. Lëfi. Aaa, po mire me polici njëhera? Aj. Po pëse i gjyta mauti? Zdi as vetë pëse shka bona. A dhe qka bona? Shuj, shuj, ta marim kjene policijës. O, sa polic! Vedeți mă rădeze mai șpet, cucu! Rădeze mă motore! Sa poliți, tu îmi prit... Ia, știi, mă cam zaptu și banez în șoc. Po, na... motore! Cine motor? Motore! Sco motor, chiar ok. Na cam zaptu în șoc șpie, na, tu dași ne cru misiuni în ta, na cam zaptu șpie, tu e niec Nikon. Niko Bellic. Niko Bellic. Hai na păim, am uina me cru misiuni în sedi. Ja, po na njëk policia. O, po mu ishim. Opa. This is the one man we're gonna take. Po kcejn, dingereki, dingedang, dingereki. Po kcejn. Disko po kcejn. A për njësh muzikën? A ma ta një une? Lima dhe, dhe një duksat. O, po ndizon. Po ndizon, sigur na. Je. A dhe... Mja bo skipa? Skipaj. Bo nja skip, haj. Haj se... O, na u hek policia. Pa thot me hyp me një kerë bashk me menin. Që sa polici kena e... Motor? Motor e, se ku kena me hyp. Po thot... A, pra policia! E kena vjedh kjerin e, kena me hyp. Po thëm... A, pra policia! E kena vjedh kjerin e, kena me ju. Po thëm... A, pra policia! E kena vjedh kjerin e, lost your wanted level njerë pëtët. Shumë zorbe ku ka me këty këtë motor këtu, interesante. Ajde kena njull me njerë e hekin. Oh, bre... Qëtu në këthes tash duhet me hi... Duh... Qysh po e këthen, kja... S'kena me mujt mi ik policijës. Qaj ka buqa pas ka mërë këta. Qy shpijit, që pasin motori e? Lë, se sërë si gëta vajsi ti kja. So, a si gëta pesi nuko? Do, gëta pesi onda i kumë sës kret altijat. Ja kumë sës nuk. Kret mi ka sës në online, që e komat userin. Se që shmi thonë. Me shukin që ka bullon. GTA 5 online mi ka sos, krejt 0-0 mi ka bo. Edhe që shok të e hekën policien, tash po vazhdojmë, po shkojmë te pika e vërë. A shkojmë? Go to the dealer's place with Manny. A shkojmë? A shkojmë? Na, vetëm ato unë ma usin e cilë, vetëm këtë. Unë e cilë ma usin. Ka dole! O, shka po, më ndashtë të në ufi. Që të shkush, ka dalje. Ka dalje se mos pasim, e upim. Lese gjysa energjis shkoj. I kom hyp për mi Manny. Kone? Manny e ka e një kuj. Hajde, hajde my friend. Come on, get in. Get in my friend. A, ju e kabuqi. Go to the dealer's place. Kera me shku të veni i dealerit. Kera me shku me takun i dealer. Hajde, ha. Hajde. Hajde, hajde, dolar? Dealer. Dealeri. Dealeri. Që shok ku po vim, po vje kime na... Ha, që ku kuj koka? Na pas kena me një këto shok, ose kena me mytë. A, kena me mytë. Aha, vëtëm kena me... Aha, okej, vëtëm kena me një këtë. Follow the drill to meet the drill. A, okej. Kësë duhet me, aj me kopju na që pe një këtë ma to. Vëtëm duhet me një këtë qështu. Aspo. Jo. Gjuj? Jo. Aspo? Zvon se atër e upi misioni. Se upo. Skype. Aspo. Jo, hajle se më përkër.
në semafore. Ta shprite semaforin dhe i sa ta kalon. Ku me prit ta shna? Ju kiti ti ti ti. Mo. Sa bo shara? Se ti? Mo më zbrek mo. O bo qëtë? Aaa, që? Qo bo? The dealer saw you. E hupë misioni. Se? Mo qëra shë ka e rëpë poni. Get out, që? E hupë misioni. E rëpë poni. Që vesh ka boni Jusuf? Tash? Kësha ka lidhe. Qysha ka lidhe? Qyshi? Ti mu më shkelja? Bullet? Hajt dilbja ti. Bulleti. Tash edhe njerë shok duhet me shku me kry. Për shkak li ky Jusufi që ma boni ashtu. Tash du ta bona se të ndrësh me lujt. Unë e du t'lo me lujta? Po ti ketu e myt Nikon. Nash. Prit tash, prit njerë. Shkoj aty ma shpejt se... Hajt, shko dhe të bëja? Jo bëja o ljarë këshumë, dhe mëja për shkëmë mami. Shkëmë po të mëja. A petë qatë misionin me kry? O, vo, qëfar drifti për bani. O, që qëllqoj ujit. E prisha ato uji, ja nisi me shku në hava, në qjel. Qal? Gjengë në mba. Opa, o, vo. Shka i kim. Tu e prish, Dimitri për në fejtë. Answer, ajde. Niko Bellic, we did not find your body with the others in the house. Niko Bellic, qështje, a e mirë? Mirë, ti qështje? Nëmbe 14, 15, 16, 17, 18, 19. Edhe janalla. Janalla. Ruaj me ka ti po punon. A ta me një ta këqyn. Kipre. Qesho ku por i këthejem këtu më rinën të veni ku duhet me një këto. Dhe zbon na... Një gjutë. Më sprek të ashtë një më kur gjo. Bëjë shë fëkë bëjë më? Jo më se bëjë se pe upim prap misionin. Më sprek më kur gjo, që bëjë? Qështu o kjo? Tirim ljarë këtina se mundët me na pa o pe. Me bu me na pa dhe njerë atere... Ishë kur gjo. Ishë për bëjë më shkëp. Ti a tha prek e bëjë? Pajiri. Pajiri? Ashtë në buja. A i të më hunë e pa. Tirim ljarë këtirim. Ai, semafore. Semafore. Tu e gjelë për të pa semafore. Ma po. Kja fuzi semafori hamamit. Ai, ja, kuze komunal me pritu në ato aty. A e njekim këto. A e njekim. Të jo. Qen, ma ndej unë e kom faj. A të me bo me huptash, atër e ti s'ki faj, kom faj unë. Qa ta gol? Ka pedi. A, po, të t'una mu. Gjeth una. Gjeth sa që po bëjmë video, gjeth i zovit una pikrua. Nërma që a gjori. Zdi mu kanë zonut. Niko Bellic, Street Justy, bro. Me, Niko Bellic. Not really my scan. A shku po shku në këtë Dimitri, a që që po të jemi. Men, jo. Këto që kena në kërë na është meni. A i tjetëri zdi që shëpë, dileri është e. Dileri? Po. Mite ma ufive shëpë jo. Manin. Jo. Ta shëpë Manin e ubi misionin. E bu me ubi misionin mom po. Enterprena video. Po. Ja, mo, që sa lakë piri? Ku mundet me mpaj? A, që. U. Që. Ose pribe se ma kurën. Policia për po në koka, a? Sa kurë ja momit. Që. Po dileri ba? Që për para? Shkojmë këta që ka dalje për njëkim. Upa, unali këtu. Policia. Ajde. Dhe a më ndej kur ta u pysh me funcionu më sa në më pojë. Jo, më sta një. Që? Me polici u shtë. Shko u bo? Me polici u shtë. Ka bo ndeshe. Me polici. Që ja konu në vend që ati dilerit e kisha dalu që po më një këti kush. Ha! Park behind the dealer.
Duhet mu parku më ropa dilerit. Tash ta këqyrim shafo ndoll. Ah, kena me hita sh aty edhe mdogo se kena me luftu. Kena me mi. Ah. Dilerit? Do dhe një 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 get in. Oh. Kena me luftu. Tash kena me luftu shok me këto. Qere derën. Tish, tish. Oh, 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 oh. Kuku sa veta. Qysh e kum qel derën shok, kuku sa veta. Tash qysh kena me pështu se 4 veta. Ka dalje Jusuf, ka dalje far 4 veta. O 3 veta. Pin mene, më shefu qëtu, qaj. Ku jon këta tjetë, qe ku ajtë tjetë. Mjuu, hetë qatë e kum rapi. Në kry. Kry shatë. Ku, qe ku. Shkoj që shtu që atje, që ko kjo. Ku po dush mu më shefti mo, ha? Ku po dush? Ku o tjetri? Atje është. Atje në fundë, që ko? Ti, ku po dush? Leave the warehouse. I pas në mytë ta shkret, ti mari pak qëta armë. Të mushna me municione, armë, sene, vene. Leave the warehouse, po thate. O, ku pe ingjizoj. The first time still where I stand outside the site of the gangland. Opa! Qo? Dull. What okay? Pendizon kia? Aaa. Oh yeah, that's good idea. Oh, ehek Jusufi. Edhe shok që ku e kena kry këtë misionin e menit. Pese që ju ka pëlqy, mos haron me bo like, share, comment. Subscribe. Shihemi në misionet të ashme, në puq e kemi. Epizodin. A e kanë Jusuf në puq? Epizodin 16. Episodi 25. Shihemi në misionin e 26. A e ka një Jusuf në puq? Po. Qështu e keni? A, të nali. Nale.